Derbi vogël i Madridit luhet live në Coliseum Alfonso Perez dhe do të jemi me derbin e vogël të Madridit, Getafe Real Madrid. Një sfidë shumë interesante me skuadrat që kanë objektiva krejtësisht të ndryshme. Getafe synon qëndrimin në La Liga, edhe pse është në një pozicion ku mendoj se mund të jetë edhe në sezonin e ardhshëm në vitin e 12 me 39 pikë. Përballë tyre janë madrilenët e Carlo Ancelotti, të cilët synojnë të arrijnë Barcelonën, me diferencë tani që është prej 7 pikësh. Duhet se s'bën fitore sot në mënyrë që diferenca të shkojë në 4 pikë. Për të njohur formacion, Getafe ka përzgjedhur rishtimin 4-5-1 me David Soria në portë, në mbrojtje Dacon Amgenet, Domingos Duarte, Omar Alderete dhe Juan Iglesias në mesfush. Da Costa, Mauro Arambari, Luis Mia, Jelu Santiago dhe Ramon Terraz. Ndërkohë në sulm do të jetë të lojtari tuk Bertu Yildirim. Ndërkohë Real Madrid ka zgjedhur Thibaut Courtois në portë, në mbrojtje Lucas Vazquez, Antonio Rudiger, Raul Asensio dhe Ferlo Mendy në mesfush. Eduardo Camavinga, Federico Valverde, Jude Bellingham dhe Aurelio Tchouameni, ndërkohë dyshën sulmit Vinicius Junior dhe Rodrigo Goes. Me dëmtimin e Mbappés, i cili ende nuk është bërë i ditur rikthimi i tij, ose për sa do të mungoj, pritet që dyshja tani të jetë Vinicius dhe Rodrigo. Reali vjen pas fitores me Athletic Bilbao, ndërkohë Getafe vjen pas humestime 0 me Espanyolin, një sfidë ku realizoi lojtari ynë shqiptar Marash Kumbulla golin e fitores për Espanyolin. Bluza blu e Getafes, bluza portokalli e Realit të Madridit. Top më si përshtatshëm besoj, pitëshëm nëse ka një alternativ tjetër, e po mi marrë këtë. Gati të satoj, Getafe Real Madrid, derbi vogël i Madridit, 6 fitore Getafe, 5 barësime dhe 30 fitore për Realin e Madridit. Kush do triumfoj në Coliseum Alfonso Perez? Sfida starton. Minjë Tchouameni, topi tek Rodrigo Goes, dërën saktë lojtar nga Paraguay Alderete, faulli Bellingham. Minuta 4. Juan Iglesias, Terraz, Santiago, topi tek Yildirim, Bertu Yildirim, topi shtumë, Rudiger Yildirim dhe Del Courtois. Dhe sakt Thibaut Courtois, takimin e radhës Getafe do ta luajë me Raja e Kanun. Luan dhe lojtari ynë shqiptar Ivan Balliu, ndërkohë Reali do të ketë ndoshta një tjetër sfidë, më saktë do themi një derbi Spanjës. Ndërkohë Vinicius shtyll! Vinicius Junior, minuta 10. Pran golit e Reali me fat Getafe. Vinicius Junior. Arambari. Pra Reali do të ketë derbin e Spanjës, El Clasico me Barcelonën, finalja e Kupës së Mbretit. Yildirim, Mia dhe topi ndalur. Tchouameni. Rodrigo Goes. Përbati Omar Alderete, vjen pasimi tek Jude Bellingham. Përbati Iglesias. Topi në krahun e majt tek Mendy, Vegrosimi Alderete, është aty. Pas në të Yildirim, lojtari turk i cili ka fituar balotazhin me Bora Majoralin, një ish i Realit të Madridit, ndërkohë Santiago. Topi krosuar ndalet. E kok. Alderete, gabon Alderete, ja do zon topi Viniciusit. Vinicius tek Rodrigo. Pason ndërkohë në krahun e majt të Tchouameni, Aurelio Tchouameni, Vinicius, Soria. Pret, David Soria. Prej vitesh pjesë ekipit të Getafes. Arambari, topi në krahun e majt, kërkohet Da Costa pasimi largo Rudiger. Ka shumë të vështirë Getafe të kryejnë qoftë një suk, qoftë një goditje në portën e Realit. Vinicius topi tek Rodrigo. Vati Alderete. Një perle Federico Valverdes, i dha fitore Realin dhe Athletic Bilbao, ndërkohë Vinicius Alderete ndal, për moment Tchouameni godet keq Tchouameni ka ndëgjej portën
Sorias, Dani Carval, Ferlo Mendy, Mendy është rikthyer, Kylian Mbappé, Eder Militao, mungesa më rëndësishme të kohë, Rodrigo, Soria! Përsëri është ai eroj. Shumë gabime nga Getafe, Tchouaméni dhe Ramon Terraz. Tchouaméni del fitues, Tchouaméni për krosimin Alderete. Duan ndoshta sfidë më të rëndësishme në këtë sezon, Alderete bashkë me Domingos Duarte. Ish lojtari i Granadës. Yildirim. Kërkot Mia, Mbetobe. Asensio. Luis Mia, kërkot pasim për Yildirim, largohet ai top. Rudiger. Rodrigo. Rysat Alderete, shkoni ku vjen Alderete, vjen pasim të Yildirim, Bertu Yildirim, shënon, 1-0 Getafe, minuta 20, Bertu Yildirim, e pa besueshme, goditja parë në port, shënon Getafe, 1-0, atë që nuk e bën Reali, e bën Getafe, me sulmuesin turk, Bertu Yildirim. Të shumë tani reagimin e Los Blancos. Shumë vështirë do tjetë. Vinicius. Camavinga. Vinicius te Camavinga. Camavinga dhe Duarte. Camavinga për krosimi. Rodrigo dhe nuk ka rrinë do të godas. Del Soria dhe bën të vetin atë top. Çfarë mundësie për Realin. Topi është humbur, të to me njërë barazimi. Valverde, Rodrigo dhe Iglesias, del fitues Juan Iglesias, anita pas të Ramon Terraz, Santiago, topi kërkohet për Yildirim, është i sakt. Yildirim, më themi pasuesi i Majoralit, sepse mosha po bën të vetëm tek futbollisti spanjoll, topi është humbur. Courtois, nuk u largos siç duhet, por Santiago nuk e provoi goditje sepse përfundon pjesa parë. Getafe Real Madrid 1-0 për Getafen. Shumë interesante. Shënon Yildirim në minutën e 40, 1-0 në favorin e vendasve. Getafe shblokon sfidën me Yildirim, i cili shënon golin e tij të dytë në këtë edicion të La Ligës. Të shohim çfarë do të ndodhë në pjesën e dytë të kthehemi së shtaj. Gati të satoj pjesa 2, Getafe Real Madrid, 1-0 për Getafe. Ky që do të shkërmoj topi nga mesfusha dhe e bëri. Arriti të shblokoj sfidën në minutën 40, Bertu Yildirim. Mia, të bështu nga Asensio. Rodrigo, dërën Santiago. Iglesias, Carbonai. Bellingham. Valverde. Asensio, rrezikshëm Asensio. Një nga rreziqet e këtij sezoni shumë interesante do të jetë merkatoja e Realit. Asensio, që do të jetë mbrojtës si titullar, po do të jetë ai stoli. Rodrigo goditja, Iglesias. Është ai që e ndal goditjen që mund të ishte precize nga Rodrigo. Santiago në krahun e djathtë. Santiago vjen topi tek Mia. Mia çon tek Yildirim. Bertu Yildirim goditja. Çfarë mundësie? Goditja që ndal nga mbrojtja e Realit të shkon në duart e Courtois. Topi Mendy tek Tchouaméni. Tchouaméni këto përpara. Topi perfekt. Tchouaméni, Valverde, Camavinga, Vinicius, Rodrigo, qendrore sërish. Pa fantazi Reali. Godet shumë lehtë. Soria është mjaft i qetë, i destinuar të ndalë çdo goditje, vetëm që Getafe në poshtë Reali. Ka dy humbje radhëse. Skuadra e drejtuar nga Jose Bordalas. Camavinga dhe Dakonam Xhene. Camavinga, dryn Xhene, sakt. Rivënje gjatë tek Valverde, topi i dalur për një moment nga Da Costa, Valverde tek Vinicius, ekranin djathtë Vinicius, Alderete është aty. Da Costa, Arambarri, Yildirim, shkoni të mundësi Yildirim, pasimi dhe ko, te Luis Mia, Courtois, pret, Arambarri, vjen aksioni pasimi dhe është i gabuar.
Vinicius. Lukoz ndësime për Getafe, largotja do rënë për Majoral. Largotja Luis Mia për Carles Perez. Largotja dhe Santiago për Juanmi. Majoral. Por largotja da Costa për Bernardo, go Majoral, nuk arrin dot godas. Ndryrë sakt. Rudiger. Rodrigo. Barcelona arritit poshtë skuadrën e Gironës. Skuadrën e Mallorcës. Po Camavinga, vje krosimi dhe largon Alderete. Çfarë mundësish po mbet Reali. Nuk ka patur dha shumë raste për vërtetës Reali, por paktën nuk po dorëzohet. Asensio. Chouameni këto përpara, kërkohet të Vinicius, Duarte ka një faul, kartoni vert për Rodrigo. Nervozizmi bë të vetën. Juan Iglesias, Ramon Terraz, Juanmi, Perez, Gabon Perez, Rudiger, Rodrigo. Minutat e fundit Realit paktën së në barazimi sepse nuk i ka mirë punët kështu. Bën mundur shkëputjen e Barcelonës. Arambari, Majoral, to bështu më ditë Arambari, ndërhyn sakt Rudiger, Bellingham tek Rodrigo. Rodrigo, çote Camavinga, Valverde, Federico Valverde, dërën Duarte Gabon, Rodrigo, Soria, Vinicius Junior, minuta 89, i e barazimi Realit, 1-1, Vini Junior. Barazon sfidan. Shumë ma për fitores Getafe, por dhe me një barazim nuk do të ishte keq, barazosh kundër Realit. Është një fitore, po ka 6 minuta shtesë Reali mund të arritë përmbysjen sepse është ai synimi i madrilenëve. Valverde, Vinicius ka bën Duarte, Vinicius, Soria! Për pak, Reali mund ta përmbysë sfidën. David Soria ka ndalur. Camavinga, provo krosimin atë zonë atje dhe largon Perez. Arambari. Të me Majoral, shkoni mundësin Majoral. Të shumë nëse të vjoj lojën, Juanmi dhe nuk ka më kohë. Getafe kishte një mundësi për të kundërshërmuar dhe për të tentuar pse jo të shtonte golin e avantazhit dhe golin e fitores, por nuk ka më kohë për fundon këtu Getafe 1, Real Madrid 1. Barazimi numër 6 mes të dyja skuadrave Getafe Real Madrid. Përfundon në një barazim 1-1 që nga viti 2021, ku kjo si përfundon 0-0 pas 5 vjetësh këto skuadra ta në barazim 1-1. Shnojë dhe rëm në minutë 20, Vinicius në minutë 89 arriti të jepte barazimi Realit. Me një barazim që dosa kënaq Getafen, po kurse si Real Madridit, sepse tani ka bërë që gara të jetë pak e vështirë për Realit, tani diferenca është 6 pikë dhe ka mbetur edhe 5 javë para fundit të kampionatit. Mishim i ardhur në përfundim të sfidës Getafe Real Madrid, mbajmë me natën e mirë.